Do ta them që Zoti Chris Hill nuk ka marrë gjithmonë qëndrimin e SBA-ve në Beograd. Ai para një kohë ka deklaruar që SBA duhet mi kërku falje Serbisë për bombardimet. Dhe në Amerikë ka pas një reagim të jashtëzakonshëm kundër kësaj deklarate. Edhe deklarata e fundit, që e ka thënë, unë besoj që nuk është në përputhje me politikën, me politikat e zyrtare të SBA-s. Dhe nuk janë në përputhje gjithmonë deklaratat e Hillit me qëndrimet dhe pozicionet e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Po një gjë duhet ta dim ne nga ajo që e kemi kalu, historinë, kalumen edhe tarnë. Amerika soher ka ardhë në Balkan, soher ka qenë në Balkan, shqiptarët kanë pas veç fitime për ty. Kështu që ajo deklarimet e presidentes ishin histerike, për mu nuk kishin as fillim, as përfundim normal të logjikshëm. Foli në emën të NATO-s, thu që ajo është sekretarja e përgjithshme e NATO-s, që nuk është mirë me kom që ka komentoj, keni në gjutë gjithë dhe vlerësimet i thotë dhe opinioni, po saj për këtë kësaj, unë nuk menoj 100% që nuk është në përputhje me qëndrimit e SBA-s deklarata e Chris Hillit, por ajo që du të themu në këto raportet që i kemi ndërtu, veçanërisht qeveria Kurti, du të them që nëse Kurti ka zbulu dhe ka përgadit një bombe ose 5 bombe atomike për thamore të speciale, e na nuk e dim. Me morë kënë? Ha? Kënë me morë me dhe të bombe? Kurti ka marru dikon, i ka na i shpel në Kosovë dikon, që ka fut, sikur në ata filmat e James Bondit që, shtu? Valon Syra thot, të sligje. I bën rezistencë dhe flet me aq guxim kundër Amerikës dhe i bën kashillëk Amerikës dhe NATO-s, nuk e di, por unë mendoj që ai duhet përfundimisht të zbres me kam në tokë dhe të ecë në rrugën që është fillu dhe duhet përfundoj bashkë me Amerikën. Për shembull, një prej atyre që farë thotë Kurti, edhe tjertë si ajë, që mendojnë pra që nuk është dashë me pranu Rambojen, që imi... Kushe vetë Kurti, ne pranon Rambojen, ajo, bo... Jo, ajë s'po thotë tashë sot, që zë një mese vetë kërkush sot për Rambojen, se ka shkua, jo, po ajë... Nëse i ka prodhu 100 koka bërthamore dhe i konkuron Izraelit, në është ta dënë me fillu farë luftës speciale, po thëmë prapë për në i shpele, edhe dënë me rafshuna i venë këtu në Balkan, po më s'mon a i gare, dy kamiona i kishë blisht dalë para kamionave, kom bliri kamiona për luftë. Po më që këja ka pas 100 kamiona mas pak të vetë. Ajnë mas special. Me targat vetat në teritorin shqiptar, edhe kurse kemi qitë në syret. Nuk bëhet rezistencë dhe nuk bëhet politikë duke ju kundërven Amerikës. Harën e këtë punë. Le tjetë kusht tjetë. Pra, në fakt, duke në diskutojmë shpesh këtë pjesë. Po, e pyta zëtë në aliti edhe e njërej si pytje. Sigurisht, është edhe ironi, po ka dhe dishka të vërtet, mos e kanë gjetë këta qelsin të komunikimit. Na i kemi po njëtë Amerikan, pra, edhe dërgumtar, që me një moment kanë qenë shumë kundër ti, me një moment tjetër, pas taj kanë dalë si përkras ti. Ose kur ka folë dikush, tash, i opozitës, që ka folë dishka, kanë dalë me një deklarat. Amerikanë që është po flasin, se Amerikanë po thujnë, na po e mështesim poplin e Kosovës,
Jo, po, ku flasim po. Flasim e bëjnë dalë mes popullit të. Na nuk kemi armisu me Amerikën, do të thonë me popullin e Amerikës. Kjore, une... Ndo shta edhe e ki mirë. Në vaktamin Musil që shtu, karriera jote politike kish marë fund. Me qenë se jo veç që bashkësia ndërkombëtare, sidomos aleati jytë kryesor, po edhe opinioni publik në vend, ish bezdis shumë nëse kish pa sjelljet këtila para shumë vjetëve. Mirë po sjelljet e tila sët përkrahen për opinionit publik. Sët me dalë kundër politikës amerikane, shihet si një akt gati heroik. Tash, rënjët e që ti sentimenti, nuk mendoj që janë vetëm në Kosovë. Për shavë dukë. Nezir Kraki, që është ko paskohë këtu me ne, pra analisti e ka pasët një status, thot ambasadori... Ja, po e lezoj. Se në Facebook e ka pasë. Ja, se... Ambasadori Amerikanë në Beograd është njëri nga motivuesit e sulmit terrorist në Bojnsk dhe rrjedhimisht njëri nga vrasësit e policit tash herojit Afrim Bunjaku. Qështu një statusi është pak ma i gjatë. Nështë atë kemi pas ras me pas në zirin këtu me diskutu këtë status. Po, nërprejva pak, po besoj që është pjesë e qasaj që këtë të thonë. Qa pasjef që të mësë mi pas thonë? Në zirin e une. As një unë. Përgjësisht as medalë kështu në media, po origina që ti sentimenti anti-amerikan burën brenda Evropës përëndimore. Edhe të na kjo ka ardhë në një moment fatkeq me qenë se me njëherë mas luftës në Kosovë shkaktohet një mëjtë shtatori edhe mande shkaktohet një intervenimi madhë ushtarak global nga ona shteteve të bashkume, edhe prodhohet një situat, një sentiment, sidomos brenda politikës përëndimore, që i shumë kritike ndaj qeverisë amerikane dhe ndaj administratës amerikane. Edhe ajo ka qenë viti 2001, 2002 e tutje. Mune mbajnë mendë në Kosovë, në përorganizata si kombet e bashkume, OSCE-ja, OSBE-ja, në pëllot zyra diplomatike atëre, e ma vonë, ambasada, ka qenë pëthua e ndalume me pas qëndrim për krahës edhe pozitiv për politikën edhe administratën amerikane. Dhe me ka qenë gati qështje e shijes personale edhe preferences kulturore me qenë kritik ndaj gjithë shkafi që është amerikane. Kjo bashkësia ndërkombëtare, po flasim sidomos për organizatat kontinentale e evropiane. Do të thotë në përzyrë diplomatike të Suedisë, Finlandësë, Hollandësë, Belgjikësë, Francësë, ka qenë shumë normale me thonë Amerikanë pite projnë. Amerikanë të janë imperialista, ata silën njërë agresive, silën njërë arogante, edhe tash ti mësosh me ndëgju qëte, vazhdimisht qëtë lëj. Edhe tash ti e Kosovar, ti e dinë se e mbanë mend në dakikun tëndë matë zi kush ka intervenu për ty. Edhe nëse ato e thush publikisht mas luftën Kosovë, para përfatësuzve diplomatikë ndërkomtarë, një pjesë e madhe kami me të hatri. Ka pas situata pas luftën Kosovë, kur nëse ki qenë shumë pro-amerikanë publikisht, s'ki mujtë donacione me fitu nëse ki apliku për to.